Atë, nëse ndërtojmë, para se gjitha është duhet të them që nuk e di Dardoni, nuk duhet të foli diçka për sondazhe. Cili është metodologjia, vebiu pyeti, cila është metodologjia e ndjekur në krijimin e këtij projeksioni apo sondazhi? Shiko, shumë herë më është bërë kjo pyetje, një 2-3 herë kam sqaruar disa personave, është një kombinim i modeleve matematike që merren me regression, me linear edhe non-linear regression, është i kombinuar me disa elemente tjerë që bëhet, do më thënë duke marë parasysh i factor model, orthogonal factor model, që shikon cilët janë faktorët që ndikojnë në ndryshimin e votës, dhe duke matur pse ndryshon vota, cilë është, do më thënë, vlera pritse e rezultatit dhe cilë është volatilitet rrëth kësaj. Për të spjeguar më thellë, është më tepër ndoshta për ata që dinë spoku pak matematik, do të vinë Kosovë besoj para zgjedhjeve. A shkojmë së rrugë? Jo, të presim. Presim. Mirë, po është kombinim i metodave kryesisht me linear regression që ai. Po e presim rezultatin nëse e kemi gati screen share. Ja, ja po, apo është një screen share, po? Jo. Jo. Unë kam bërë më screen share, një sekund, falë të bëjë dhe një herë. Hajde po e presim. Ose na përshkruaj me fjalë në mënyrë që ta dim, na i lexo. Bleron. Stop sharing. I thuj regjisë të ta banim screen share edhe një herë. E, ka regjia gati, është duke të prit. Apo shef një white screen, prapë regjia? Ne jemi gati, vetëm juve për ju presim. Unë jam gati, oke, okay, regull. Mirë. Atëherë. Come on, let's go. Ok. Sa për thjeshtësi, sepse ende jam duke punuar, nuk jam... Po. Dhe më thonë, nuk është që i kam bërë gjitha të ka shumë punë, sepse do të pas parasysh dhe nuk është dhe sigur si do të bërë koalicionet e tjera. Votën, kryesisht, jam duke analizuar nga aspekti i ngritjes votës VV-s edhe ulljes LDK-s, ose qarjes votës LDK-s, nga koncepti që këto do të jenë dy ndryshimet më të mëdha. Atëherë, nëse nisim me votën 2019, ja shtojmë votën e re njerëzit që kualifikohen për votuar për herë të parë, vota lëvizëse që ka qenë labile për cilat kam disa dhona nga zgjedhjet e kaluara, e shtojmë votën ekstra të diasporës, mund të diskutojmë sa është stabile apo jo. Pastaj vjen vota ndryshuese për herë të parë dhe në fund është vota avioses. Atëherë, vetëvendosja në 2019 ka filluar me 221.000. Po. Në temi në minimum, se s'po më kujtohet fjala shqip, do më thoni, e kam prishmërit e ulta dhe prishmërit e larta. Po. Në shkallën e ulta... Po, dhe të tavanin. Po, tavani edhe dyshemeja. Në dyshemeje, mendoj që 17.000 është plus vota diasporës, 20.000 vota lëvizëse, jam falë, 17.000 është vota 80 plus vjetë, plus 10.000 vota diasporës, 35.000 vota kërcyese, 25.000 vota në minimum nga vjosa, që sjellin totalin e 328.000 vota, apo 100.000 më shumë. Totali i votave është prapërsisht sa ka qenë... 107.000 më shumë. 107.000, në anën tjetër kulmi, është 21.000 nga vota e re, 20.000 vota lëvizëse, pra dikun 90% të votës lëvizëse mund shkoj të vetëvendosja, 15.000, dhe më vota diasporës është prej 10-15.000 varsish prej këtyre kufizimeve të reja, 65.000 vota kërcyese, dhe gjithsej, dhe më thënë e stjelin vetëvendosin e 407.000 vota. Ky është tavani, pra në projekcionin më të mirë do t'i fitoj 407.000 vota. Po, si pas parasve gjithasht du t'pas parasysh, po shikoj disponimin tani, mund varët shumë qka do t'ndodhë gjatë përshatës elektorale, këto janë tani po i paraqes edhe votat të tjerve, do më mund t'ashtim një paka shumë, rënje gogja e madhe e LDK-s, si pas matjeve të mija, unë si stash nuk baj sondazhe më te për mbledh shënime rrëth disponimit online, i bëj disa pastaj për afrime me qëfar ka ndorë në zirët e kaluara, sepse nuk është gjithkush online, do më në shto një rënje gogja serioze të LDK-s, me rënje të gjitha partive tjera nga pak, në përqindje mund të ashtetni që vetëvendosje
mesatarisht pritet marrë 45% bashkë me vjosën dhe prej 21 dhe 27.5 në duket, se nuk po e shoh këtu saktësisht. Në anën tjetër, shka është më rëndësi është që nisma i ka gjasat më pak se 3.7% të akaloj pragun, që e sjell një përqindrim të deputetëve që është shumë interesante, të cilën në fakt nuk e kam bazbesuar as para 2 dhe 3 javë më parë. Do të thonë nuk ka qenë, unë e kam parë vetë vendosjen 21 dhe 23%, mirë po tani me shkëputjen e nismës, me gjitha të mëdhën që kanë ndodhur, momentumi që kanë ndodhur këtyre ditëve të fundit, e shofë si mjaft reale që vetë vendosja të arritë, kaloj dhe më pragun për 51 votëve. Pro, 52, nëse ka mundësi të slajdi lidhur me ulset në kuvend, 52 deputet mund t'i marrë në më të mirën situatë vetëvendosja? Jo, kjo është situata pritëse, në fakt. Situata pritëse? O, është prej 28 dhe në 56. 52 dhe në 28 dhe në 56, plus 20 të minoriteteve që shkojnë në 72. Ose mund thuash 10 të minoriteteve që shkojnë në 62, dhe më thonë që vazhësisht prej pushatës dhe lëvizjeve tjera, jemi pikrisht në atë kufirin kritik të 51 votave për të bërë qeverin pa listën sërbi. 22 vota për PDK-n, 17 vota për Lidhjen Demokratike dhe për AK-n 9 vota, 9 mandate. Pikrisht. Lëron, faleminderit shumë për këtë inkuadrim të drejt për drejt, ishte jashtëzakonisht interesant për të parë këtë projeksion dhe për këtë mundësi dhe probabilitet që të shohim këtë rezultat në ditën e zgjedhjeve.